Po shkojmë drejt fundit. E prezentuam për të parë këtë histori. Ne kemi nisur kërkimet. Besoj që kemi arritur në gjurmët e nënës. Në vërtet? Është e pabesueshme për mua. Ajo nuk ndodhet brenda territorit të Shqipërisë. Normalisht ka nisur një jetë. Po, sigurisht, normale. Por unë dua të tregojmë sinqert. Të jetë Paula me vëlla me motër. E, besoj që ka vëlla motër. Është shumë interesante. Ka vëlla motër. Shumë important. Po. E rëndësishme. E rëndësishme, po. Shumë e bukur. Por ne nuk kemi lidhur ende. Po. Ende nuk kemi lidhur me këtë zonjë. Ndoshta që është nëna juaj biologjike. Do na jepni kohë? Po ajo ka dhënë shenja që është. Absolutisht. Kur them kemi arritur në gjurmët e saj, do të thotë që ne kemi arritur të gjejmë vendin se ku jeton, por nuk kemi lidhur në telefon që të lidhemi me këtë zonjë. Donim pak kohë, por ju erdhët, udhëtuat nga larg dhe patjetër do të kisha mbrëmjen e sotme, por do na jepni këtë kohë. Unë jam e sigurt që ajo do na ndjeki. Këtë emision do ta shikojmë patjetër në kanalin tonë në YouTube. Ç'a do i thoshe? Kësaj nëne, një fjalë shumë i dashur, por që ty s'të ka munguar asnjëherë. Nuk e di, në rast të parë do isha shumë habitur që do e kisha përballë mua, sepse është një fantasi në midis fantasisë dhe realitetit. Në rast të parë unë kam mamin, nuk e diskutoj. Thjesht pyetja ime që ishte gjithmonë është pse? Por tani që jam në këtë moshë, nuk dua të di pse, thjesht ta njoh. Dhe pse jo të më njohi. Por deri aty. Po. Edhe të di nëse kam vlezër, motra. Që është shumë e rëndësishme. Po, për mua është shumë e rëndësishme, po, normale. Zonja Ida. Edhe ti e ke të vështirë. Çfarë do i thosh kësaj zonjë që besoi ajo do të falenderoj pafund. I keni rritur vajzën. Unë do t'i thosha këtë, e ka braktisur njerë, mos ta braktis për e dyqë. Shikon, mund t'a lësh këtë grua? Në mënyrë absolute. Jo. Do t'a braktisa. Mama. Êshtë nënë, e ka rritur. Mësh, është shumë e bukur. Paula do bëhet me motra dhe me vlezë. Ato dua dhe më tjetë e lumë. Do bëhet edhe fisë shumë më i madhë. Më i madhë. Jeni fisë i madhë, po do bëhet akoma më i madhë. Presoj. Unë e di që ju jetoni jashtë Shqipërisë. Një zonja Ida jetoni në Greqinë dhe sa ju Paula ka më blami Itali. Një histori të tilë dhe shumë bukur. Ato janë brunda familjes, se janë motra vlezër, po shu. Bini dhe si go, tani që janë bashkë, ka që bukur, është, ka që bukur. Fëmija të ndryshon jetën. Po. Dhe të besoj. Edhe mua, dy fëmijët e mi ma kanë ndryshuar jetën. Por dhe nëna ta ndryshon jetën, ama, absolutisht. Jem e fat që je bjerësuar tek Ida. Si princesë. Ke një histori të bukur kësaj radhe. Si princesë. Të pëlqen kjo histori? Mua kjo histori më pëlqen. Historit e tjera nuk i... Janë të rënda. Janë shumë të rënda. Unë me ato histori kam çdo ditë, po këto janë histori të bukura, kështu që... Edhe kjo do jetë një histori suksesi për Paqurm. Unë e di që jetoni jashtë territorit të Shqipërisë, por do më jepni premtimin live që në momentin që do t'ju marr në telefon, t'ju kem sërish në këtë studio. Do vim patjetër. Dhe ju premtoj që përballë, ngjitur aty me zonjën Sevim, apo ndofta nga këto muret që kemi në skenografi, të dali nëna. Sa i është qëllimi. Ato dua. Ju falenderoj nga zemra, që më thyet këtë histori na i besuat ne dhe ua them me zemër që stafi im po bën të pamundurën të lidhet me këtë zonjë. Dhe ta bëjmë surprizën live në të studio. Shpresojmë. E uroj dhe unë. Faleminderit shumë. Zonja Sevim, të falenderoj që të pata mbrëmjen e sotme. Faleminderit dhe ju që